Big Brother VIP Albania 2 ka arritur të thej të gjitha rekordet e shikueshmërisë në televizionet shqiptare. Finalja ka afruar dhe loja ka filluar të bëhet shumë e nxehtë brenda banorëve të saj. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Me Vlan Shaba dhe Efi Dhedhës janë për të njohur që kuru inkadruan në programin e dashurisë për Puthën. Edhe pse ka pasur takime mes tyre, dyshja nuk ja dolën të gjejnë një gjuhë të përbashkët. Megjithatë, Efi ka arritur të rrëmbejë zemrat e shumë personave me lojën e saj në Big Brother VIP Albania 2, të cilën së fundi e komentoi edhe vetë me Vlani. E si çduket, ai ende ka një simpati për Efin, pasi në Instagramin e tij tha se dëshiron ta shenë në finalen e Big Brother VIP Albania.